bëni diçka duke preashtu policët atje që pjesa, një pjesë të tyre kanë qenë edhe në luftë. Ju keni qenë, gjithë gazetarët keni qenë në një zonë shumë të rrezikshme, që njeri kur është në situata të tilla, nuk të funksionon fare truni, nuk je në gjendje me e ditë se në çfarë rreziku je duke ecë, derisa Zot na ruajsh ndodh ndonjë vrasje, ndonjë gjujtje, ndonjë fatkeqësi. Por unë edhe natën e parë para disa netëve jam lutur për policinë, por edhe për kolegët gazetarë, sepse gazetarët janë për momentin, gjithë ata që hynë ande janë pjesë shumë e rrezikueshme. Unë kam informacione prej disa kolegëve, për shembull, që i kanë ndalu njerëz të maskuar, 30 deri 40 persona, ja kanë hequr tabelat me regjistrimin e Prishtinës, i kanë fy, i kanë shoh, i kanë maltretu, kështu që është, nuk është gjendja bashkë që shduket nga njëherë në film. Është gjendja shumë ma eron, për arsy se tha dhe Fidoni, sërbët janë të trajnum që 20 vite për blokodat të tila, për provokimet tila, dhe kur ti rrëthe për qarki kes në i peristat sërb, maton kufirit, kjo është nuk kam më sekret, janë ushtria e Vučićit dhe snajperistat dhe policia, do me thonë, në largësi shumë të vogël, une veç i përgëzoj kolegë gazetarë edhe juve, edhe sa i përket policis, edhe fysikës, për mu këta janë hero, që 20 vite në qoftë se më vjen për qajt, kur shof një uniform, është uniforma e policisë të Kosovës edhe ushtrisë. Pse? Se ne gjithë kemi andru që në trupin e këtyre djemve dhe vajzave, me po këtë uniform. Po e përfundoj, jam shumë i lumtur që Kosovës po i vjen era shtetë, në veriun e Kosovës.